Disa qenje që quhen zvarritës janë një kërcënim i madh për galaktikën. Por dy mbrojtësit e galaktikës, Rolandi dhe Gina, janë të gatshëm të mbrojnë planetet. Por si fillim, ata duhet të mësojnë se nga vijnë këto forca të errësirës. Spektro Bes, çdo të shtunë dhe të diel, do të jetë disponueshme në kanalin e YouTube Alptunes. Na ndiqni.